të kultivimit fidone për i 15 orë, si përfaqe. E kena kalu gjysmë milion fidone. Edhe son nxerraj për 3 muaj atje, me që ata 50 orë, së mborë ka i nxerrë këtu në Kosovë. Na, si nevoj, ashtu si student që isha gjatë procesit studimeve si i ri, ashtu kisha nevoj për financa. Edhe kështu që në atë kohën na, kur keni vazhdu studimet, fill mas lufte, kena pas probleme financiare. Kështu që trashëgimi familjare, diçka biznes nuk kemi pasën. Edhe studiojsha njëkohësisht, më dash keni alternativë me konë edhe afër familjes, edhe afër një burimi financiar. E kështu që e pa shtullës, mu kap rreth një veprimtarie që edhe më jep hapësirë rreth studimeve, edhe hapësirë me konë pranë familjes dhe të paktën me pas burimin financiar rreth të ardhmeve personale. Na kena fillu para 23 viteve. Edhe jena shku gradualisht me financat tonat, me plot vështirësina, plot sakrifica, me qenë se përkushtimi u ko shumë i madhe, vullneti s'na ka mungu kur, se kena pas një pikë synim, për ata dhe kena arrit deri këtu. Atëherë kena pas si përfaqe prej 4 orë, kena fillu dikon me sasit fidonëv 25.000 copë. Atëherë kena punu një sistem ndryshe, pak ma primitiv u konë, pak ma zashme fizikë, bërë saj përket çështjes fizike. Kena punu me dhejt, fushës, me pleht për punu në shtallës, edhe na ka dasht me pru deri te puna e përgatitjes deri te tregu. Tash avancimin e kohës edhe fati madh që teknologjia avancuar në Kosovë, na u hapën dyrë edhe për Evropë për me pa, me frekuentu punimet ndryshme, kena mrin deri dikon një farë standardi me plotsu. Në bazë burime financiare, në bazë standardit që kërkohet edhe bazë cilësisë, se fidone do të me konë sa më cilësore dhe sa më pastërti ambienti ku kultivohen, për me pas një rendiment edhe një kultivim për atyne fermerëve që e kultivojnë sa më shëndetshëm. Dallimi është shumë i madh. Tash për shembull krahasim me para 23 vitesh, kena ecë me hapa të mëdha fal familjes. Në çdo aspekt kur njeri praktikisht e përjeton edhe e mëson gjatë kohës. E kështu që tash kena mbrojë një kapacitet të kultivimit fidone për 15 orë, si përfaqe. Kena një numër bukur të madh, nuk më kena mujt ashtu me pas kalkulim për gjitha llojeve, po si nga perimet kështu, fidonët perimet, ashtu edhe të lulev, kemi në një sektor, më me thonë që nashta e kena kalu gjysmë milioni fidone. Kapaciteti krejt në tëndësi. Po kena lloje ndryshme të fidone. Kena do që janë e projekta më të vogla, që kanë kapacitetin e pakove 100 diçka vrimshe, kena dhe projekta më të mëdha tabloja na që i thujna, me vrima pak më të ralla, që janë 32. E kështu që kur grumbullohen me lule me krejt, nashta e kalon atë shifër. Me qenë se në fillim kur kena fillu më mirë me këtë veprimtari, kena pas bukur të lashe, se njerëzit nuk kanë besu. S'na kanë besu sa jena me provoj, s'kanë besu se është cilësia që na kena pasin me ecë këtij rrugtimi. Po gradualisht me vite kena arrit besimin të njerëzit që na kanë provu me pak sasi, tani gradualisht vit pas viti edhe u rrit klientura me punën që kena bo. Se seriozi na konë këtë punë dhe menojna me ko serioz. Për ata edhe kena pas këtë sukses dhe i tash këtu. Me synojna me konë në korektësi maksimum, vështirësi në teren, më nëhëm jo përgjisht pak a shumë me konë ofër klientave që ka kjo puna bujqësis, sa ka të mira ka dhe dome në atë kuptimi se një pjesë e madhe e fermerë edhe pse e dojnë këtë punë, pak ka njohuri. Edhe unë nuk kom pas njohuri si kur ata. Po gradualisht me kohën, i na ardhë deri të paktën me njoft një pjesë të punës, pak a shumë 60%. Na jemi fshatin Abria poshtme, komuna Skënderaj. Kështu na kultivojna kryesisht fidonet perimeve, kryesisht kulturë specit, domates, trangullit, kemi brokoli, lule lakër, kemi domatet zezë, kemi shalqin, kemi pjepen, kështu me radhë kemi tani në një sektor të luleve, kemi lulet balkonit, kemi fidonet dredhës, gjitha për tëna sektoreve, që si cilët klient mi u përgjigj aja që pak a shumë i nevojitet. Tash çdo biznes që mbirët si për
synim me arritë se unë për veti kur kom fillu, e kom pas synim piken që thërë starti me marrë pare me shtin gjep shumë, po nuk ndodha ja. Mas pari kemi ballafaqu me vështirësit, me problemet, se po motivin s'ban me hop, edhe kështu që derisa je i përgatitur me atë çështje, suksesin e ke të sigurt. E kështu që unë të rive sa i përket kësaj veprimtarisë tonë, kisha dhënë që një mesazh në të kuptimin që është hap një dritare e madhe për eksportimin e produkteve vendore. E kështu që na ka ardhur mundësia se një pjesë e disa kultura që në Kosovë kultivohen, në vende tjera nuk po kanë mundësinë se klima nuk i favorizon. E kështu që të na është një mundësi e mirë që të rritë për shembull të paktën një person që shkon punon diku në perëndim, i mjell 50 hektarë speca, edhe sa nxerraj për 3 muaj atje, me që ata 50 hektarë s'mbor ka i nxerr këtu në Kosovë. Unë për shtypje s'm ka bëu kur perëndimi, absolut. Unë me qenë se Kosova ka kontribuar dhe ka vënë sakrificë madhe. Shumë aspekte për me kanë vetja, jo me kanë kopje dikujt tjetër. Edhe shumë breza që kanë kanë para neve, kanë bërë shumë sakrifica veç mos me lëshu Kosovën, për sot që jemi këtu të lirë, me pas një burim për i venit tonë, edhe një tarme, se ka diçka jetë këtu. Faktikisht, baba jem, babgjysh jem, gjeneratat e kalume kanë jetu edhe ma ketë se na. Edhe kanë pas harmoni, edhe kanë pas kënaqësi në vendin e vetë. Unë nuk po injoroj ata që kanë dalë, se kërkush për qef nuk shkon me emigru. Po, unë menaj që me të gatshme nuk mohat kur gjë. Pa ja nis pak, gradualisht ku t'ju rrit gjithçka. Kështu që unë e shoh një arsye se secili si i ri, secili që merret me një veprimtari që ka hapësirë edhe ka mundësi edhe në Kosovë me funksionon. Edhe me bo një farë standardi mesatar i prodhojnë produktet në vendin tonë, e ushqejnë në popullatën tonë, edhe dina që shpo ushqejmë, edhe dim që ke pare jetë në vendin e tonë. Rritet biznesi, rritet rrethi shoqëror me biznese, edhe qështu rritet edhe fuqia shtetërore. Kur pare investohet në vendin e vetë.